për shkak të sportit e bëjnë të gjithë. Gjom, unë kam bërë shumë sakrificë me trupin tim, nuk harroj i ditë që është shumë për të moment 5 kg më radhës. S'ka për të ndodhur ndonjëherë se nuk isha në formë për garë, jo për gjë. Edhe ka qenë shumë problem. Po pse bëre ti këtë zbritje të kilogramit? Sepse kur ti regjistrohesh nga ara, i thotë do bëjnë këtë peshë 66 kg. Dhe kam bletë pikën në këtë peshë. Nuk mund ndryshosh, dhe po ndryshove zërohen pikët pse. Kuptova. Edhe nuk e di, atë ditë isha shumë thash që s'ka për të ndodhur ndonjëherë më. Kam bëu vrap, kam bëu sauna, kam bëu judo, kam bëu sprint, kam bëu prap vrap, sauna, i kam bëu të gjitha. Edhe pankën papir, edhe ishte dita më e vështirë. Wow, 5 kg mua më desh 2 muaj diet që ti humbisje. Ti ke ndashur 24 orë.